Hajdeni shpejta. Shife sa e bukur është e imja. Jo, po s'është. Klasike. Pastaj mund të mbash edhe kështu. Kupton? Ama Sa më ka marrë malli të mbaj çantë. Po. Në shumë ama i se se ho. A vetëm grupi A e ka naj farë pulle edhe për mrena që mu këthy kështu? Sa të bukura! Në shka? E shdesh me pas, a? Ja se ka. A, po, qëre, Sara? Me magnet të ka, qëre? Jo për izolim, thjesht hajdeni. Qëre? Ah, shikon të dy versione. Edhe me magnet, nuk ka me pullë, se pullën një lëpsha. Shumë e fort. E fort. Shumë e fort. Unë se a i dorëzoj më. Kjo është e imja. Ja vetëm grupi i Sars mos. Prit, prit, o, mos i tregoni, uluni, nuk ka tjera, jam vetëm të grupit tim, jam vetëm të grupit tim. Jo, dhe ulës koka. Po, është e grupit tim. Që ka lëkurë shumë duket. Lëkurë industriale? Jo, është lëkurë origjinale. Origjinale si lëkurë? Okej, kemi kontrol. Kemi kontrol. Hajde, një ka njëri tjetër? Po, kjo po. Mos të zgjasë shumë. Veç më shku të shpia. Të gjithë në living. Grupi! Ishe vetë aty? Ishe aty ti? Do ta tregoj. Ha, more, ku është Iliri dhe Bujari? Janë të dy në banjo? Të dy bashkë, po. Po eliminohen. Por, Jo, po na eliminojnë e banjën. por si që ta tha dhe ai vetë Te që cila parë, banjë shkove tani? Te grave. Kupton? Hajde që kupton se e burra aty rriti. Hajde, jepi. Ulu, ulu. Qëre, indër. Ulu, Liri. Bujari, ku është? Të reja të gjithë në living. Ku jemi? Po Je fajti ma jake. Shpejt tjetër kundër grave. I në rregull. Po flejt Angeli? Po presim, jemi gjithë. Se s'pritë mu. Lexoje. Bujar! Ku je? Është në tualet? Bujar! A ishte i liri në tualet? A ish i smur, Bujari, është i smur shumë. Shviti ka jemi në ferm, nuk më intereson kush është smur kur ka Për marrë zarf. me lexu zarfin. Jo, jo, nuk ishte. Sa interesante. Jam shumë interesante. Sa interesante. Me temperaturë ai. Po flej? Jo, më ishte me temperaturë. Është me 37.5. Po mirë, aq. Ja pra. Me temperaturë është mbi 38 e gjysë. Është temperatura e ëndrave quhet. Po të këput, po tani kemi një zarf, e kupton e unë nuk mund të rri. Po që për temperaturën, për zarfin e mund. Unë po flisja për zarf. Ai sa di nga mjekësia e thashë edhe. Aty ishte? S'kam parë fare. Hajde, Jaka, hajde. Okej, vazhdojmë. Vazhdojmë. Atëherë. Fermer, është momenti të realizoni photoshooting bazuar në moodboardin e krijuar ditën e djeshme me çantat Lancaster Paris. Gjatë sesionit të fotove do të pozoni me veshjet e përzgjedhura nga vetë ju dhe me çantat Lancaster Paris për secilin grup. Fotot do të realizohen të ndarë në grupe. Secili grup Ja, pastaj ta shpjegoj. Secili grup do të ketë një tematik të caktuar të zgjedhur nga vetë ju, bazuar në veshjet që keni përzgjedhur. Pas përfundimit të photoshootit, fotografi do të përzgjedh grupin me fotot fituese të fushatës Spring Summer 2026 nga Lancaster Paris, ku eleganca e çantave ndërthuret me atmosferën e fermës. Lancaster Paris ka sjellë për ju edhe çantat sipas moodboardit që ju keni patur në dispozicion. Secili grup pas leximit të zarfit do të shkojë tek dhoma e Agait të marrë çantat sipas moodboardit. Keni vetëm pak minuta kohë pasi ekipi i Lancaster Paris po ju pret dhe kjo është me të zezë. Tani, Po, pse si kaq do të pak funksionojë? Si? Kaq pak kohë pse s'na lajmëron? Po, një sekond t'jua shpjegoj. Ë, janë katër grupe. Ne jemi grupi i parë. Unë kam marrë çantat e grupit. Po, jemi grupi i parë. Më duket ne jemi të fundit. Kam marrë çantat që janë pjesë e grupit tonë. Dhe ne përveç se do të zgjedhim veshjet sipas moodboardit, do të zgjedhim dhe vendin ku ne do të bëjmë photoshootin. Qa thumë? Po. O Sara, mund ta lesh punën? Jo, nuk mund. 4 orë që rin kom. E kuptoj, po nuk mundem, çfarë bëj unë? Është e vendosur lista. Vetëm futem çantë mrena. Lista është që ne jemi grupi i parë, kush ishte grupi i dytë? Po Jo, pse mbani duket mend. se ishte grupi i parë? Grupi i dytë, sepse Blerin, kështu më jemi- duket ne ishim grupi të 1, fundit. grupi 2, grupi 3, grupi 4 ishin të ndara. Grupi i Sonit ishte grupi i tretë. Grupi i dytë kush është? Duket se ishim ne. Jo, Blerin, pra, Bujari me Si ishim Mimozën ne? ishin grupi i fundit. Se unë duhet lanë Jo, ne dush, unë marr Ishim jera ne pesë. Ha, ishit juve Kam grupi i 4 orë fundit, që rin Ju jeni kom. grupi i dytë. Okej. Me patjetër tani do më shku e para. Po na vjen treti neve. Po mi përndroj një grup, njësoj është për O ata. zotri duhet pyes ata. Ne jemi të katërt, ë? Zoti madh. Në rast se doni shkojmë ne të parët, shkoni ju të fundit. Atëherë do flas me Agajin për këtë gjë. Ne duhet Ne ua japim vendin e fundit. Neve jemi grupi i fundit neve. E dëgjove. Jeni grupi i fundit. Po, po. Thuaj që në rast se Sara, do po, Flas me Agajin ndarjen e grupeve. Një sekond. Po flasim njëherë për organizimin, se cili prej grupeve do zgjedhë një përfaqësues i cili do shkojë të marrë çantat. Pas kësaj, se cili prej nesh do përzgjedhë tematikën e grupit dhe vendin ku do bëhet photoshooting. Do ta bëjmë me radhë photoshooting, por është e rëndësishme që të jemi gati sepse varet se sa mund të zgjasim. Dakord. Një photoshooting mund zgjasi më shumë, një mund zgjasi më pak. Dakord. Jemi dakord? Dakord. Pra kemi kohë, po jo shumë kohë. Okej. Okej, tani unë do iki të pyes për grupet. Të vi dhe unë që të barë çantat. Po jo pra të pyes. Të pyes një herë si do t'i ndaj. Mirë, të vi edhe nga një përfaqësues Po, pra. për çantat. Edhe zgjidhni aty. Dakord. A, jemi okej? Po. Ka përshtypjen që ka përshtypjen që ti do jesh grupi i fundit. Grupi i parë me domosdo. Pankesa. Se do Sara grupi i Foto. parë. Oh. Po, besoj se po. Ashtu duhet. Si ta hull valiqën në krah. Ta hull valiqën në krah, po valiqën. E. Lezetshme? Jemi të katërt? Ta ka prek ajo. Po le të prek, moj. Po më zjerën qik veshje. Prek shabër mirë. Me dhe po ku du? Për respekt. Për respekt vetëm. Se pa respekt, jo. Një kot kësh. As jene i brisk në jetë pa përdor. Jo, s'përdor fare. S'kam Every now and brisk then you- fare. Ta kisha dhonë pa shu, po s'kam. Na, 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 na. Si mendon edhe atë tek ato mullart e barit? Qa te me ke? Ne kemi farm, aman mos e përplasja derë, farm e tjerë tjerë, po kemi vendos me Gresën këtu, në Liv, tek e pianos. Qëse është farm, është edhe mullari, ato mullarët, ato dëngjet. Ato dëngjet po Si thua. mendon? Jo, nuk e dim. Jemi Ky është duke outfiti. vendos- Jo, Mullar ke piano? Ose piano ke mullar? e kam kështu si me thek. Si e mendon e te mullarët e barit mund të jetë? Piano, ku ka piano të mullarët? Këtu, këtu, këtu. Ah, ah, me si e mullarët këtu? Jo, jo. Apo piano? Mund ta bëjmë edhe këtu flas. Do më thëmë, jemi duke e analizuar, nuk është se kemi Jemi. vendosur. Ndajnë se keni i... Po te fakiri me i vendos ca mullar bari aty. Ajo kolibja e fakirit, ajo jeshilja, në qoftë se s'keni jeshile në trup, është shumë e bukur, shumë origjinale. Po, jemi kështu se. Po Se është edhe ai stoli aty që ti jep mundësi krijosh lart a? poshtë. Edhe i vendosim aty. Mund vendosim disa gjëra aty. Te fakiri Aty me ke mullar. fakiri e keni fiks, vetëm mos, bari. jo jeshile në jeshile. Jo, nuk kemi, kemi ngjyrë panna kam unë. E, fantastike. Blu e del. komon, a e Blu ka e ke zezë. ti. Fantastike del. Dy mullar aty ke afër stolit që më ndru. Po. Edhe jeni. Rë mirë e Po ko unë që e mirë. bëra Rio, ku të shkoj, ke piscina. I ka dy persona që din të pozojnë. Jo, edhe Romiri dinte se e pyeta sot. Ej, po të 10 moj. Ha? Do ishte super fantastike me delet. Pse se mori jaka? Grupet mund të ndahen sipas dëshirës. Po kemi më pak se çerek ore për të bërë gati. Çfarë numri e do grupin? Po të dytë jemi gati. Janë gjithë vendet e mira për të bërë foto. Vendet e mira. Po ne kemi ke pishina. A jemi Rione? Ça jemi Po ne? pra, po mund të teket njëri grupi tjetër ta bëjë te pishina, nuk janë përcaktuar. Kanë si personazhi o location e Sara. Po ka edhe ajo sepse janë Po mi fotot pra, që këto do t'i ajo do përdor. shkoj ke Kolibia, Soni, Soni. Ti je kapo grupo. Ku do shkosh ti? Ça teme ke njëherë? Ça teme Se ke? di e vendosin gocat. Mi pra, po ça teme Po, ke? sport jemi, shumë sport. Ne me që kena Rio, Nuk është e Po. Rio imja, City, Po, është e Vanesës. Palma e gjëra, Okej. po e bëjmë ke pishina. E.